vende të mbrëmshme në edicionin e lajmeve, sot duket që është temperaturat janë pak më të favorshme për raportim, apo jo? Po, në fakt nuk ka problem, sigur po tjetë, edhe po tjetë ftohtë edhe nxehtë, neve e bëjmë punën me qef, sidomos kur kemi këso edicione maratonike dhe speciale. Por po, sot përveç motit edhe situata është krejt e qetë në Drenas, përdalem edhe prej zgjedhjeve të kaluara, duke qenë se kësaj radhe nuk ka pasur gjuhë që i thyen rregullat e zgjedhjeve. Pra, me qenë se kemi transmituar pak më herët deklaratën e kryetarit aktual të komunës së Drenasit, Ramiz Ladrov, neve përcollëm edhe votimin e Driton Ajazit kundër kandidatit të tij në këtë balotazh pra të 14 nëntorit, mirë po për shkak të valeve në Sankoc, në fshatin ku votoi zoti Ajazi, neve nuk kishim mundësi që të transmetonim direkt, por ajo që vlen në fakt të cekët është se sikurse zoti Ladrovci dhe zoti Ajazi janë kursyer nga deklaratat politike në këtë ditë zgjedhjeve, por edhe nga deklaratat thumbuese për njëri tjetrin dhe që të dy përveç se nuk e thyen heshtjen zgjedhore, u bën thirrje qytetarëve të Drenasit që të dalin masovikisht dhe në formë plebishitare, sikurse e ka quajtur Ajazi, që të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës, të drejtën e tyre kushtetuese për ta zgjedhur kryetarin e komunës së Drenasit, i cili kësaj radhe, meqense është balotazh, do të zgjidhet patjetër. Ajo që duhet përmendim në këtë rast është se sikurse zoti Ladrovci që e pam që ka mbledhur të gjithë familjen e ngushtë dhe ka votuar edhe te kutia e votimit së bashku me mbesën e tij Ajlën, në të njëjtën moshë edhe Ajazi ka jo një përit e mbesat, por fëmijët e ti dhe zoti Ajazi ka marë fëmijët e ti për të votuar dhe si kurse kemi arritur që të shohem edhe pamjet pastaj do t'i sielim për shikueset e televizionit, fëmijët e zoti Ajazit janë mishëruar me politikën për shkak që ishin në djeni të gjithasaj që farë pëndodh pavarësisht se ishin më së shumë të në klasë të parë, pra nuk ishin më të rritur, por ishin në djeni se si duhet votohet, si duhet shkoj procesi, ku duhet pritur e gjërat të tila. Nuk kemi pasur deklarime nga familjarët e tyre, pavarësisht se janë shoqëruar nga familjarët, mbase për të mos ta thyer heshtjen zgjedhore, për shkak që patjetër do të përkrahen në ndonjë formë apo në ndonjë tjetër nga ta, mirë po përkraje njërit prej tyre po japin qytetarët, të cilët deri tani kanë dalë jo në një numër të kënaqshëm, mund të themi, në shumicën prej 29 qendrave të votimit, të cilat janë në komunën e Drenasit, për shkak që sigurisht në shkollën Luiz Gurakuçi ku ka votuar zoti Ajazi dhe në shkollën Gjev Vladrovci, po edhe në disa prej qendrave tjera të votimit ku kemi qenë gjatë kësaj paradite janë në Drenas, na kanë treguar se interesimi qytetarëve për të votuar është më i ulët në të njëjtën periudhë se sa në